kur ishin marrë trupat e 9 shtetasve të Kosovës të vrarë në luftimet e 9 majit në Kumanov, nuk ishin dorëzuar edhe raportet e autopsisë tyre. Po bën më shumë se një muaj që kur janë marrë këta trupa, por ende nuk janë dorëzuar Institutit të Mjekësisë Ligjore në Prishtinë raportet e autopsisë për të vrarët e Kumanovës. Kështu ka bërë të ditur për Tribuna Channel Arsim Gërxhaliu, drejtori i institutit, duke shtuar se vazhdon të presin mëtutje ato raporte për të finalizuar raportin e autopsisë në mënyrë që të jetë i gatshëm për dorëzim edhe tek Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës. Ne ende s'kemi marrë ndonjë raport nga Maqedonia, po presim edhe mëtutje, deklaron Gërxhaliu, pasaktuar se kur mund t'i dorëzohet ky raport prokurorisë. Mediat kosovare dhe ato maqedonase kishin ngritur dyshime se në mesin e të vrarve kishte persona të dorëzuar para policisë maqedonase të dielën e 2 të majit enigmatik. Edhe Liridona Kozmaçi Hajdaraj nga Prokuroria Speciale ka konfirmuar për Tribuna Channel se ende nuk kanë marrë raportin autopsisë për të vrarët në Kumanov, shtetas të Kosovës. Ju informoj se Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ende nuk i ka pranuar raportet në fjalë përgjigjet ajo. Bëhet e ditur se raporti autopsisë nuk do të bëhet publik përkundër insistimit të Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Gjatë luftimeve të ashpra të 9 dhe 10 majit në lagjen e Trimave në Kumanov, janë vrarë 22 persona, 9 prej tyre shtetas të Kosovës.